Përshëndetje të gjitha, mirë se keni ardhur në takimin tonë të radhës me kampionatin kombëtar Debatet, i cili këtë vit ka mbritur në edicionin e ditë të 6 dhe jemi pikërisht në fillimin e fazës së debateve në nivel qyteti. Në këtë fazë do të kemi pikërisht debatet që kanë në përballjen e tyre shkollat e qytetit të Tiranës, ku kemi një numër më të madh shkollash dhe qyteteve të tjera që janë bërë pjesë e kampionatit kombëtar Debatet në këtë edicion. Ne do të fillojmë me Tiranën për të zhvilluar 6 debatet e para dhe më pas në një short të dytë përsa i përket shkollës e cila për shkak të numrit tek që kemi në përfaqësi të Tiranës do të ketë një short të dytë që do të përcaktojë debatin në rastin konkret të shkollës protagonistët e cila nuk është shiftuar në këtë short të parë. Sikur se mund ta shohim nga grafika, debati i parë do të jetë ai midis shkollës Sari Fut dhe Ernest Koliqi, debati i dytë do të jetë midis shkollës Samdon Xhaku Çajupi dhe Sami Fraçri, ndërsa debati i tretë do të jetë midis shkollës Teknike Ekonomike dhe Hoteleri Turizëm, debati i katërt midis shkollës Ismail Qemali dhe Qemal Stafa, debati i pestë midis shkollës jo publike Tesë dhe Petronini Luarasi dhe debati i gjashtë do të jetë midis shkollës jo publike New York dhe shkollës Besnik Sykja. Tani zbulojmë përmes grafikës se cili do të jetë debati midis shkollës protagonistët dhe njërë prej shkollave të tjera që sapo përmendëm. Ndjekim grafikën. Ja ku kemi tabelën përfaqësuese. Ndjekim tani se cila do të jetë shkolla që do të debatojë me shkollën protagonistët. Pra shkolla Ismail Qemali do të ketë shansin që të zhvillojë dy debate në rastin konkret dhe të ketë më shumë mundësi për të bërë pjesë e 16 finalistëve që do të vazhdojnë pastaj fazën tjetër të kampionatit kombëtar të debatit. Ndërkaq, do të hedhim tani shortin për sa i përket shkollave të qyteteve të tjera që kanë një përfaqësi teke, sikurse është Konikspoli me shkollën profesorëse Bido Seiko dhe shkolla mekanike Hasan Dina nga Luçja, e cila do të dyja këto shkolla pra do të kenë një short me shkollat e rajonit më të afërt. Në rastin konkret do të vazhdojmë me shkollën Bido Seiko, e cila do të përballet me një nga shkollat e Sarandës, Antonie Athanas ose Hasan Tacin. Zhvillohen së bashku përmes grafikës se cili do të jetë debati i radhës. Pra shkolla Bido Seiko do të ketë një debat me shkollën Hasan Tacini. Tani do të vazhdojmë me shortin për sa i përket shkollës mekanike Hasan Dina nga Luçja, e cila do të ketë shansin në rastin konkret, duke qenë se kemi të bëjmë një short për të përcaktuar dhe shkollën debatuese, e cila do të jetë nga Fieri dhe do të jetë pikërisht Flatrat e Diës. Mirë, këto do t'jenë edhe debatet që do të na ndjekin për gjatë javëve në vazhdim me fazën e debateve në nivel qyteti, ku ne do të takohemi së bashku me gjithë stafin dhe organizatorët për të zhvilluar një kampionat sa më të bukur dhe shpresojmë që të gjejmë padyshim debatuesit më të mirë edhe këtë edicion, sikur që kemi pasur edhe edicionet e tjera. Faleminderit që na ndoqët, gjithë të mirat, ciao!